Me rastin 71 vjetorit të vdekjes së Maria Tucit, vajzës 22 vjeçare nga Mirdita që nën tortura shnjërzore gjeti vdekjen, por kur nuk e mohoi besimin e saj, sot ajo është martire kishës katolike, vetmja grua mes 33 emrave të shpallur, të lum, kujtimet me mësuesën e re mirditore, i ruajnë ende për ato pak vite që jetuan me të, dy motrat më të vjetra stigmatine, që njëkohësisht janë ur lidhëse mes shekullit të kaluar plot lavdi, errësirë dhe të sotmës. 2 vjet kam. Jetë ka kam një krasë me mua. Si ka kene, që mund nga fush për te? Ajo, ka kene një vajtë shumë shëmëllore, ishtë. Në Maloke, studiuze e male, por se patrëzik unë i prej një gjunit, e kanë qitë motrat, bebe këtë shnet, e kanë qunë shmi një vjetë për hënesh. Në kanë me dalë në 46. A mojnë me në i bised me te, a mojnë me në i bised me te? Bised ishtë unë një klasin e kanë, po. Bisedi janë të shumë atraktivë shtuko. Qa diskutoshit atëherë ju? Në kishim njetin kishim për rregulltare, e nuk kishim kur farë më mime tjetër. Qa thot aja për komunizmin, në i bised, bate për komunizmin? Qa, aja, pas mu ishim me folë se droshim spionit, ona shumë. Nuk mu ishim me folë, veç e veta, ki bane i kur, kam batha penicilina, sërftë me qina, Nikol Shtjefnik ishte për unë këtë kur, i kam lypta për e përta shpresa me madhë vedin, aja ishte e mërume. Ftyra asaj vetën koca, e ma që jo vetë ka dekë në nej. Për para se musmur, bate bashit në i bisit që a thota ajo? Për para se musmur? Po e ishte në burge një vjetë reshtë, në sena të kumete, një vjetë. Asi kanë bëhë gjyjë dhe skurgjohë, vetën e kanë që dherë njët gradë, si ma zi. Dy murgeshat janë më të vjetra të urdit franceskan dhe të vetme dëshmitare të gjalla të asaj që kaluan për gjatë regjimit kleriket dhe misionaret e kishës katolike shqiptare. Në jetën e saj të shkurtër, Maria Tuzi dëshmoj dhe transformoj fuqin e fejse krishter, shëndritin ndërgjegjet e tjerve dhe besimin e palundur në i krishtit të gjallë dhe me dashurin për kulturën e jetës dhe të vlazrimit. E lumja zotit Maria Tuzi se bashku me vlaun e saj dhe të tjertu arrestuar nga komunistët pas vrasjes së Bardok Bives në Mirdit. Vujtet më të mëdha për Marin do të vinin nga shefi sigurimit të Shkodrës të asaj kohës Ilmi Seiti, i cili goditur nga bukuria vajzës tentoi të abuzojë më të, por deshi në kundërshtimin e ashpër të Marijes. Lirin do ta fitonte pikrisht atëherë kur kishte mbritur edhe fundi i saj toksor për shkak torturave shnjërzore. Atëherë nuk do mund ta mposhnin dot më dinjitetin në fisnikrinë dhe idealet e saj. Komunistët e futen në një thes bashkë me një mace duke e goditur vazhdimisht. Kur e nxorën prandaj, Marie Tuci nuk njihej. Një dëshmitar i martirizimit e kishte krahasuar atë me një larvë njërzore. E dërgoi në spitalin e Shkodrës ku dhe ndat nga jeta me 24 tetor të vitit 1950.